Zonja dhe zotrin, përshëndetje, miq të emisionit Imazhi, ku do që ju dëshiroj mirëseardhje në emisionin e pasdites. Unë jam Bashkim Visha, bashkë do të jemi deri në orën 18 dhe sot në pjesën e parë të këtij emisioni do të flasim për një prej ngjarjeve më tragjike, për masakrën më të madhe që ka ndodhur në Kosovë, e cila për nga dimensioni çoi botën demokratike në këmbë, e cila intervenoi pastaj për të parandaluar spastrimin dhe gjenocidin që bënte Serbia në Kosovë. Është fjala për masakrën e Reçakut, që janë bërë sot 19 vjet nga kjo masakër makabre e bërë në fshatin Reçak të komunës së Shtimës. Sot do të flasim me dy të mbijetuar të kësaj masakre, për të cilë edhe njëherë rrëfimet e tyre për atë që ndodhi 19 vjet më parë në Reçak. Me mua në studio janë zoti Ram Shabani, mbijetuar i masakrës së Reçakut. Mirësevë zoti Shabani. Mirë se u gjetëm. Dhe zoti Agron Mehmeti, po ashtu i mbijetuar i masakrës së Reçakut. Mirësevë. Mirë se u gjetëm. Nisim fillimisht, sot ishte 19 vjet. Në vjetori u shënua në Reçak dhe gjithandej në Kosovë përkujtohet kjo masakër e cila siç thash ndërgjegjësoi botën mbar dhe bëri që bota të fillojë të mendojë dhe të veprojë ndryshe për atë që ndodhte në atë vit në Kosovë. Zoti Shabani, kur e kujton tash 19 vjet pas, cilat janë kujtimet tua? Mirë se u gjetëm. Unë e kujtoj masakrën e 15 janarit, sukur sot 19 vjet që kanë kaluar. I kam të frestat të gjitha kujtimet. Kanë ndodhur një masakër në civil parmatosur, ngrohur në plazh dhe në fëmijë. Ku keni qenë ju? A mund të na shpjegoni se ku keni qenë ju dhe si ndodhi masakra dhe si arritët që të mbijetoni, zoti Shabani? Na kena qenë në për shtëpia tona dhe në 7-15 kanë filluar granatimet e para. Dhe jena qunë mëngjes, kur i kena po që jena të rrethukun të gjithë fshati, ka pos granatime prej pishav, prej podit të gështejav dhe qestës. Dhe tashti jena të buna në shpijen e Sadek Osmonit, burra, groth, mi, aty se kena pos na për me dol në malë ma nga të kena pos dhe ku një pëdrëm. I shpijës si për granatime pak me kalu ma mirë. Aty tani në orë në kanë dovë grotë, burra prej thmive, në kanë gjitë në barë, në kanë reje, në kanë mullet të neftimat, dhe në kanë thonë shkoni për pjetë. Në aty e në gjitë shpotit për pjetë, kur në ka bo një, nga një durët ka thonë që të një përmropa, unë qyshim koni pori, e kumë pos kry në dëjonë të qanë, qyshim koni pori, tani me jeta i mrome, edhe ka pos qëtena në gjitha honë, kur e kësaj në kryt nuk në vinë për masë, edhe ju tha shkepna. U shkepu më zatetu me një kushere së dekos mënë dhe Lutfi Bilali, dhe po më thëve në ta shka thanë. Thash fëllën, unë nuk i kumë pas një gjuhën, nuk i kumë pas ditë se më punë shtorë, tha lësheni tha për pjetë, në qikoj. Dhe kur unë gjithëm për pjetëna, kur shijet të të veni masakrë, së allo më në bacilut dhe basadik me dhejës një cigare, se pisha të hunë. Vesh kur dolen, ishin kona të shkitë në prit, ushtëria sërbë, dhe që të neve, suko që i këni po. Po besoj që regjia do të në ndihmojt në gjea të pamjet në atë pjesën ku është kryer masakra që të vazhdojnë pastaj pozët i Shabani. Suko që shijen gjinja, pa zamër, pa kokë, dhe unë të ashti qyshim konë këmë vrapu të poshtë, nuk e posa të ka shkanë, dhe jëmë nalë me një farë prënë, e këmë pritë tëri, ushtimat, primat, e këmë dëgjuar tëri nga mraumje. Këta njerës që janë masakruar, a i ke takuar, para se të ndodhë të masakruar? Po, me ta jëmë konë në tëri, kur jenë vrata, edhe unë me ta jëmë shku për pjetë. Dhe ju u larguat? Po. Unë u larguva ata dë i rrëkimi në ranë, basin Sadek dhe basin Lut. Unë e këmë posë qëpu në krejt në përtesha, dhe plumat, në tërë pas një. Teri në rrëp këmë posë. Dhe tani teri mbrome e në morë dhe peti këna këqyrë, suko që shijen kështu. Dhe kjo masakër ka ndodhë, se përflasim për 25 njerëz të vrarë. Këtu në këtë pjesë janë vrarë 24, 24. 24.
Ndërkohë, zoti Mehmeti, ju keni qenë në pjesën tjetër kur janë masakruar të tjerë. Për gjithë shikuesit, ju mund të jeni një figurë e njohur sepse keni dëshmuar në tribunalin e Hagës kundër Miloševićit, ish presidentit të Serbisë, ai që kishte urdhëruar që të bëheshin këto masakra në Kosovë. Zoti Mehmeti, ju ku ishit dhe si ndodhi ajo? A ditë ishmi në fshatin Reçak, por paraprakisht për të kësaj bisede do të folmi edhe për vitin 98, kur është djeg fshati në gusht 98-ës, dhe shumica e banorëve të fshatit janë largu se ka po që po fillon një luftë. Muajin tetor, pasi u arrit marrëveshja mes misionit ndërkombëtar dhe atku diktatori Slobodan Milošević, edhe u instalu misioni OSBE-s në Kosovë, në krye me ambasadorin Vendevakër, njerëzit e Reçakut patën besimin pak më të madh dhe filluan të kthehen disa prej tyre në familjet në atë shtëpi ku nuk ishin të djegura. Në fillim të vitit, në fillim të janarit, u pon përforcime tjera që arshin, si në pishat shtimës, me tankse, autoblinda, mjetë të trauna, po edhe për rreth shtimës. Ditën e 15 janarit, në mëngjesin e hershëm, ish rrethui gjithë fshati dhe filluan granatimet për gjitha vendet, Pisha, Podgështani dhe Çestës. Njerëzit mendojshin me shku mostreu më bashku sa më shumë njerëz, edhe për të larguar pak frikën, por edhe për më konë sa afër njëri tjetrit. Edhe pjesa ku rrëfej Ram Shabani është më poshtë atje, ndërsa pjesën tjetër ku ishim ne atje nalt, filluan të dëgjohen zërat që po fillojnë me hinë shtëpi derë policia dhe ushtria serbe. Në atë kohë ishmi në shtëpinë e Idris Hajrizit dhe dorën për asaj shtëpie për gjetë një vend strehim më të mirë. Duke shkuar te trekanshi i udhëve që ndalën për Beqaj, Emine dhe Syla, aty është plagosur djali i Hoxhës Elhami Mehmeti, 9 vjet. Në atë kohë është qellu për vdekje vajza e Hoxhës Hanumsha Mehmeti, 22 vjet. Është qellu nga snajperi Hoxhi Bajram Mehmeti, 54 vjet. Është plagosur Makfira Hajrizi, Hasan Bilali, Turia Hajrizi. Edhe ne për të shpëtuar asaj kemi kërcyer në një përrosk, në çështë zhag, të bërë plagastit, kemi arritur deri te një depo e shtëpisë, depo ose flanekse që shumë ne atje, e Hajrizit. Forcat serbe kanë depërtuar deri më deri shtëpi me shtëpi, pa në vend ku ishmi ne, ai nuk plotësoi kushte as për banem as për jetesë, dhe deri afru nuk ja ka marrë mendja që këto qëndrojnë njerëzit. Na ishmi 20 vjet aty edhe me njerëz plagast, po në ato mundësitë të tona më ishmi afruar ndihmë dhe do të thonë që edhe pak edhe kaloj. Kështu kanë vepruar në gjithë fshatin, i kanë nxjerrë njerëz me dhunë për shtëpisë, i kanë vrarë një herë edhe i kanë vrarë dhe masakruar. 15 janari është një ditë e kapshme, ditë e raun e vitit 99. Sa vjen janari, edhe 19 vjet pas, na kthen kujtesë dhëmbjen, na kthen kujtesë mërzijen. Por të njëjtën kohë, sadopak edhe ndihmi krenar se gjaku i tyne sot në solirin dhe falenderoj gjithë ata njerëz që për herë janë me Reçakun dhe vizitojnë Reçakun. Po, sepse duat ndalen, sepse përveç 15 janarit, ditë të vështira vazhduan të jenë edhe 16 janari dhe ditë të tjera. Zoti Shabani ju shpjeguat se si ndodhi deri kur u bë ajo masakër shumë të tmerrshme. Por si e kuptuat që ka ndodhur ajo dhe ku strehuat dhe si u kthyet për i gjetur? Unë nuk kem qenë larg prej tyve atëta kur jem qenë ata të masakruan. Çfarë distancë keni qenë? Në distanca më thon 50 metra shumë, se s'ke pos ku më shefe se u konë... Ndoshta s'ke mundur me t'i shosh, por i ki dëgjuar? I kom dëgjuar, po. Edhe në ata të ere në mramje, edhe i kom kontrolu gjithë. Në mramje kom bujtat në ata në malë, pse erdhen verifikust në mramje dhe une nuk e dita piskatën grotë të thmija aty ku eshin, në nuk e ditum kush po hen, edhe sa mi morën edhe grotë të thmin, atë natë këmë bujt në malë, të erin mëngjes. Sa veta ishit? Ishëm një 5 vit. 5 vit ishëm. Të pa armatosur? Pa armatosur i në konë. Dhe kur është momenti kur u këthyët dhe i gjetët të masakruar? Une qatë dita i këmë po që janë atat masakruar. Qatë dita i këmë po, qatë mërome, këmë po që janë të masakruar. Dhe pastaj, kush njoftoj
Do kënë se çka ka ndodhur apo si shkoi e puna? Na në orën mëngjes, pas mëjta 20 prej shtotëve, me Sadik Osmonin e kena pos numrin e SB-s, me atë kusherinit, aja ka pos një telefon mobil. Aja ka lejmëru OSB-n. Sa, qështu, sa, jeni Reçakut, sa, nuk mujmë sa me ndimu kur që. OSB-ja. Tani, kanë hinë tjertë kanë vazhdu, mbrëmje agruani me da i kanë lajmëru da që i kanë gjetë këta për neve, në kanë lajmëru 30 vetë që në kanë morë policia, nuk kanë mujtë më në gjetë, të erin mëngjes. Na i në koni herë të lajmëru në që në kanë morë policia. Në kanë qurë në stacion, këta kanë lajmëru agruani Azizi, e kanë lajmëru rostin tonë që 30 vetë në kodrën e bëbu. Në shpijen e Sadikit i kanë morë nuk dijen ku janë. Po, dhe ajo çfarë është e rëndësishme këtu është se kishte përpjekje që të fsheshin gjurmët e masakrës që kishin ndodhur. Si ndodhi që të mbroheshin, pak të ruheshin ata trupa që dëshmoj, ajo që e dëshmoj zoti Bokër që dhe e quajti krim kundër njerëzimit. Në orën me 7 majtin janar në mbrojt prej ushtërisë lirimtore në xhami, se me 6 majtin i kena të bumë të mbromje i kena të bumë me 6 majtin, e me 7 majtin i në orë mëngjes të gjithë populli sukursat me vizitu në xhami, ka ora njën në ka orë për verifikuzve, nuk di sakt për orë, se s'kena posë orë, për që di mas di të konë, në ka orë që me lëshu fshatin, se dojnë me hinë forësat sërbe. Tani komandant... Këtu e më pamjet në xhami për sa po flisim po. Tani në ushtëria jonë, komandant Ahmet Kaçiko, kuri orë me nisitin e vetë, prej Greqevësit, dhe kanë bu një luft prej ura njën që të të erin në Romi. Nuk kanë mujtë me morë. Ka pos humbje ushtëria sërbe, adeta. Po, adet ne kemi menu që edhe rama dhe shumë tjerë që nuk ishin morë mesin tonë, mendum se pjesën që i pa vranë atë masakru. Me ramin e tërrit, misioni së bes u fot në Reçak, kujtuat Leon Peper o konë, dhe kanë kërku ata që ku ka njerëz të plagast, t'ja vdërzoj batyne. Zyhrie Beqiri, Fetije Beqiri, Hasan Bilalin, Elhami Mehmetin dhe shumë tjerë që ishin aty, ne e kemi vlerëzu misionit të SB-s për mjekim dhe shërim. Dhe i kemi të regu që ka dhe njerëz të vranë këto. Ka thonë, e dim edhe na që ka njerëz të vranë, nuk janë veçita që po thotë ju, ka dhe ma shumë të vranë, po për momentin do të mirën me njerëz të plagusër. Tani jemi darë për mos të hinë hakat i njerëzin i konat natë, bashkë me mu nuk po dhumë për me nëmë se po harrojnë dhe një. Kemi darë dhe kemi të rjek trupat atyne që në konë, dikush në konë afer rrugës, dikush të prërucka atje, i kemi të bu trupat atyne dhe i kemi vendusë në për shtëpit e tyre. Edhe kemi mendu që këta janë të martë peng nga policia dhe ushtria serbe. Në mëngjesin e të 16 janarit, kanë fillu me një numër i madh i gazetarëve, më kujtu të konë Hazerika, për Rejtirsit, o konë Shaban Buza, Salik Kuqe, shumë tjenin konë, edhe në të vend, tani na kemi kuptu që ka ndodhë masakra, edhe mesin e tyre tani raportin që qumë na e ka marrë tash të zamës ministri fizikës në atë konë komandant primaral Femi Mujuta dhe ka raportua dhe të mediat e ndryshme që në Reçak ka ndodhë një krem. Ka nërë shumë media tjera, mesin e tyre dhe ambasadori William Vaker. Ambasadori Vaker për të parë u takua me një kufum pa kuk që konë aty. Dhe u steb dhe u shku një apë mrapa. Ka thonë jetën time, këta vjeti kam, kur kështu nuk kom pa. Edhe në atë moment e ka cilësu, ka thonë kjo është krem kundër njerëzimit. Ambasadori William Vaker, ju tani që është edhe qytetar nderi i fshatit Reçak, po ato ne çdo herë e kujtojmë si mik, si familjar tonin se ka një kontribut ma. E ka pa të merren me sët e vetë, e ka thënë të vërtetën, e ka mbrojt deri në fund të vërtetën, duke mos pas parasysh se jeta ati nga konë rrezik në atë ku. 15, 16 dhe 17 ishin ditë shumë kritike për Reçakun, por edhe në Kosovë në përgjithësi. Çfarë ndodhi me 17-in, zoti Shabani?
Me 17 trupat I kanë morë prej xhamisë, I kanë prunë Prishtinë, edhe komandonti Ahmet Kaçiki Karo, me 7 majtin, në mbrojtjen Kufun. Dhe me thonë, me 15 është kry masakra, me 16 mediat botnore e kanë pa krimin, edhe njerëz e Reçakut dhe fshatra të tjera për rreth në 16 në mbrëmje kanë organizuar. Këto pamjet që po I sheh këtu zoti Mehmeti. Këto janë pamjet që janë marrë? Këto janë kur I kanë marrë kufumat I kanë prunë në Prishtinë gjëra për t'ia bërë abdopsiunin dhe kjo është edhe një herë vrasje e dy fesht dhe është një pikëllim shumë I madh për familjarët që njëjtit njerëz që kanë kryer krimin ata po dojnë edhe një herë me bë abdopsiunin gjëja tyne edhe me thonë që kjo nuk ka masakër, kjo është e montune, po bota e ka kuptuar të vërtetin nga vendi I ngjarjes. Se në atë vend ngjarjes edhe pa të lërë kryinarët të shteteve tjera e kanë bërë që ka pas njeri prej një plumi deri në 47 pluma në trupin e tyne, ka pas njerëz me zemër të hikur, ka pas njerëz me kokë prejne, me organe tjera të hikra nga trupi, që ato janë shumë të merë për t'i tregu dikuj që kanë ndodhur me nën edhe një film nëse e tregon dikuj është merë jësë një ngjarje e vërtet. Po, dhe unë po kërkoj nga jo që të kem rrëfim për këtë, sepse për shikuesit është shumë e rëndësishëm rrëfimi. Si ishte jeta pas këtyre ngjarjeve në Reçak? Sigurisht e dhimbshme, e vështirë, por me që ishte kohë lufte dhe pastaj nisën zhvillime të tjera, sepse erdhen vendime për fillimin e bombardimeve, ishte Reçaku ai që pozët. Edhe pak nëse mund ta plotësoj. Në atë kur njerëzit mendojnë se u kry filmimi u pa në pamje dhe tash do të organizohen varrimi I dinjitazit tyne për të bërë në xhami, në atë ka filluar tani lufta e vërtetë për mbrojtjen e Kosovës. Danica Marković me çdo kusht ka kërkuar me hinë në Reçak dhe me mbulu krimin. Por njësitë e ushtrisë shqiptare të Kosovës, në krye me komandantin Ahmet Kaçiku, njësia komanda e zonës, komandant Gurit kanë bërë luftë dham për dham dhe luftë të paparë në herë për të mbrojtur Kosovën. Por shumë forca policore ushtarake mbretën që pas 3 ditë luftime të marrin trupat e pajet. Aja që tha më herët, kur I kanë prunë Prishtinë, kjo ka vdekje dy fesht. Njerëzit jetonin me dhambje, jetonin me pa të dashurit e tyre, jetonin prindrit me 3 djemë të humbur. Jetonin nënat me sytë të tyre që ka pa fëmijë edhe nxans 13 vjet, Halim Beqa, plaki më I moshuar. Pse u vrarën dhe u masakruan? Sepse pse ishin shqiptar që ndronin në shtëpitë e tyre, nuk dojshin të lëshojnë vendin e tyre. Do të kthehemi që ta kuptojmë pastaj jetesën pas kësaj në fshatin Reçak. Por zoti Mehmeti e thash ju jeni I njohur për opinionin publik sepse keni shumë informacion për këtë çfarë ka ndodhur dhe për këtë keni dëshmuar edhe në tribunalin e Hagës dhe mbani mend për një fjali që ja patë të thënë në atë kohë Slobodan Miloševićit. Unë po shkoj ndërsa ju po ju le këtu. Si ishte përballja me të në tribunalin e Hagën në aspektin emocional? Nuk ka shumë e lehtë duke pas parasysh dhe duke ditë që vetë urdhëdhënësi I krimeve gjithë Kosovën por edhe në Reçak ishte direkt Slobodan Miloševići. Ne në atë kohë ishëm edhe më të ilmosh, por ballafaqimi drejt për drejt në ta kanë të kujtoj që tamam ngjarjet e 15 janarit. Dhe ne si dëshmitar tribunalit e prokurorisë tribunalit e Hagës kundër Slobodan Miloševićit u pranu komplet deklarata jonë. Pa asnjë shtesë, pa asnjë të shtuar apo diçka të shtrëmbuar. Ajo kanë gjithçka që ka ndodhur në Reçak, kemi dëshmuar atje me fakte, me fotografi. Edhe Slobodan Miloševićit duke munduar të mshef ato ose të mboloj ato, gjithëherë thirrën ato se njerëz të masakruar në Reçak kanë qenë pjesëtar të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Por një do të theksuar edhe para për njëri se ballë për ballë me forcat serbe o për ballë ushtria shqiptare në mbrojtje të kufumave të Reçakut, ndërsa njerëzit e masakruar në Reçak ishin njerëz civil të paarmatosur. Ju, zoti Shabani, s'keni qenë dëshmitar I tribunalit të Hagës? Jo. S'keni qenë, por ngjarjet si ngjarje I përmendet, por dua të kthejmë te ajo është e dhimbshme, e kuptueshme. Por bëri që bota të filloi ta shohë ndryshe atë çfarë ndodhte në Kosovë. Filluan pastaj zhvillimet e tjera, ndodhi ajo çfarë ndodhi, por pas gjitha këtyre zhvillimeve, si nisi jeta pastaj në fshatin? Në fshatin e Reçak më nisi jeta normalisht si fshat, ka punu se kem gjën jashtë që punojnë në botën e jashtme. Jeta ka filluar, unë kun shtirë se kanë pas shumë të humbur
familjar, kanë pas me shumë fëmijë pa prind, sa di kanë shqyqër prej perenisë të gjithë kushtet. Jo të me thot mira, të mira i kanë, jeta është normale, jetuajmë si gjithë. Zoti Mehmeti, ato fillimet për të marrë veten, si në gjithë Kosovën, por Reçak ka qenë pak më specifike për shkak të masakrës që ndodhi. Është e vërtet, po si në gjithë Kosovën edhe njerëz të kur kthyen nëpër familjet e tyre, njerëz me vujtje, njerëz me dhimbje dhe njerëz me mungesë të anëtarëve të familjes. Fillua një jetë disi shumë me vuajtje. Për fol angazhimit të syneve tani të themeluara pas luftës, edhe ndihmës së ofruar nga bashkësia ndërkombëtare, familjet disi e kalënin gjithherë me vuajtje dhe me dhimbje. Por fatmirësisht që gjithë ata që kanë lënë fëmijët atëherë të vegjël, sot fëmijët atyre janë krenaria jonë, që çdo herë po zhvillohen përparojnë dhe ecin përpara. Dua të kthehemi edhe një herë te informacionet dhe dëshmitë që keni mbledhur për Tribunalin e Hagës, për prokurinë në atë kohë. Këto dëshmitë i kishit për ato çfarë ju i kishit parë, apo kishit edhe diçka më shumë të cilat nuk i di opinioni? Kishit filmime të reja, fotografi të reja, apo çfarë kishit? Në Tribunalin e Hagës kemi dëshmuar se në kohën e luftës kemi dhënë dëshmitë për hetuesit e Tribunalit të Hagës, edhe të Mallën, edhe në Dymitën. Por kemi dëshmuar atje nga maji 98-s ngjarjet që kanë ndodhur në komunën e Shtimës, gjithsesi fshatin Reçak, komplet verën e vjeshtën 98-s dhe për masakrën e Reçakut deri në përfundimin e luftës. Një mjet këtu bërç të përmend edhe doktorin e ndirë tani, doktor Vezir Bajrami, i cili edhe ai ka dhënë kontribut të madh në zbulumin dhe identifikimin e plagëve të njerëzve në vendin e masakrës së Reçakut. Dhe ato familjet që thamë që kanë shumë njerëz të masakruar dhe të zhdukur, cila është sot përkraja ose bashkëpunimi që kanë edhe të tjerët me ta si fshat për përballuar gjithë këtë, sepse kur ka përvjetor sigurisht se gjërat janë më të dhimbshme. Njerëz, sidomos këtë rast prindrit e atyre që kanë shku, kanë jetuar një kohë me dhimbje të madhe. Edhe kanë prej gjithherë që do të bëhet zbardhja e atyre që kanë kryer krimin në Reçak, jo vetëm atyre që kanë dhënë në urdhin. Po lidhur më herët me Tribunalin e Hagës, ne kur shkojmë në tribunal për të dëshmuar ata, edhe kemi pritë se do të merr dënimin e merituar kryekasapi i Ballkanit. Fatkeqësisht nuk morë dënimin e merituar, edhe si shtet Serbia sot ende nuk kërkon falje për masakrat në tërë Kosovën edhe në Reçak. 19 mas luftës e njerëz, prindrit tashti disa edhe kanë vdekur me marakun e tyre dhe dhimbjen e tyre që hala ende nuk u gjyku kërkosh për masakrën e Reçakut. Përveç atyre që fatkeqësisht u masakruan dhe dihet ka të tjerë të cilët fati cilëve nuk dihet. Po kem Saide me tushi së dhe 19 vjet nuk dihet halo. Djem të soj me aks presin halo, vërrisoj halo është hop. Për kundër dhimbjes madhe, zoti Mehmeti, çfarë ju bën të ndjeni, sepse kjo masakër është ajo që ndërgjegjësoi botën, të themi. Sa ju bën të ndjeni pak më ndryshe se sa të tjerët, marr parasysh këtë fakt. Realisht tashti që thash gjithëherë parcial dhimbje, por edhe krenaria kur dim se gjaku i tyre sullet tani edhe konferencën e Rambujës, intervenimin e NATO-s dhe liria dhe pavarësia e Kosovës ka rënjet në gjakun e dëshmorëve dhe të martëve të Reçakut dhe gjithë të vrarëve në Kosovë. Sot e 19 vite nuk jemi të lumtur që kemi menduar se do të përfundoj lufta dhe gjithçka do të shkojë që kemi qef. Jemi të zhgënjur në institucionet e drejtësisë si në Kosovë ashtu edhe drejtësisë ndërkombëtare. Dua të marr një rrëfim këtë personal, zoti Shabani, i bini ndonjëherë asaj logjine kur ka ndodhur kjo, apo mundoni ta evitoni për shkak të asaj çfarë ka ndodhur? Mundohem të largohem edhe i bim asaj dhe se e kena posë për me shtëpia. Atë nuk është lehtë mirë. Se ne na kun një fshat i vogël që na kun krejt një kushëre shok me post 24 me ditë që ka ndonë me një vend jetën me roa të pak është rënë për njëri. Çfarë ju kujtohet kur kaloni në atë login? Ju kujtohen gjitha këto pamje që gjitha këto pamje që pishuhem na kujtohen se
suko që thamë përpore, mës të përmenum, këna po gjenë pa gjymë tyrë pas sana. Edhe nuk është letë. Na nuk jem për të knoqër se krenari që tha agroni jem e Kosovës për drejtësien e Kosovës nuk jem të knoqër se një sërbo denu për masakrën e Reçakut. Edhe ai nuk u denu so ka meritu, u denu 12 vjetë, 3 majtë, nuk e di ma i ka mojtë atë vjetë ajo. Në atjerë asnjë nuk jem në fshatin Reçak që u denu për masakrën e Reçakut. Unë e këmë komandirin, kjo e ka unë i tjetër. Jo që i kena dhonë veç fjallë që i kena po, unë e këmë po që i ka thonë a u kry komandirit. Nuk në ka thirë kërkosh qinja për hecin. Puna jonë për jetë vena për neve, për thujnë më në denu ushtrien qëllirimtore, më denu ushtorë të tënë, se kanë bo krem. Shka ke mujti me bo krem me një pushë. Por, të aje që nisëm me dëshirë ju do të evitoni të atë login, do të kaloni dika tjetër në mënyrë që të mos ju kujtohen gjitha ato çfarë ndodhen anë, apo e zëtë shumë? Jo, me dëshirë nuk shkaj. Me dëshirë nuk shkaj. Pos, kur të mësuko ju gazetarët, kur të kam nej program për gjakin e tyre, shkaj. Se me dëshirë nuk shkaj kur. Kur ke qenë për herë të fundit? Për herë të fundit, mos me matematikë. Iko matematikë. Kur më konë me gazetarë, se nuk shkaj për që. Është të vështirë. Zotë Mehmeti, njëta për ju, kur i bini andej ku ka ndodhur gjithë kjo, masakret mërshme, kujtimet pashmangshëm janë pjesë e juaja, pjesë e jona. Çfarë mundoni të bëni? Gjithherë të kthen në ku. Kthen në atë moment kur ti para vetës, në afërsi afër 1 metri, njerëz të binë për pluma, të vraun aty, gjithherë është në rand ka lënë njëri. Dhe të kujton gjithherë që po sheh një të merë. Ata na kanë kërku edhe ndihmë, na nuk e na mujtë me afru, as kjo as one. Ne kanë kërku balvakin i gotuj. Mu më shkën menja që më ka dhe vllavi për një gotuj. Nuk kishit mundësi t'ju afrojnë? Nuk kishit mundësi na t'ju afrojnë. As kjo as one. I keni dëgjuar duke kërkuar ndihmë? Po, ndihmë që keni të piskot, të vrau, të masakru, shka pëtë. Në të vendin të kudrave bushit, ka njerëz edhe që kapuqin që ka bërë në kuk, kanë nguj ata, përderisa kanë hapë në gjak. Unë ja kumë hje kapuqin për nguj. Ti ke parë të gjithë? Të gjithë i kumë evitu, i kumë po, i kumë ditë kush janë, se më kumë me ta të ere në të vërkurën. Sigurisht, ngjarje trishtuse, ngjarje shumë e rëndë, por ishte, Zotë Mehmeti për fund fare, ishte një fjali që e përmenda që ja thatë Miloševićin në tribunalin e Hagët. Ju erdhi aty për aty në mend ajo, apo i kishit menduar? Jo, ku menduar dhe ma gjatë, me thonë, po për shkak të rrethonave dhe kohës e limituar nga tribunali atje, kam kërkuar leje nga kryetari i gjykatës dhe nuk më është dhënë leja, po disi sinjal që mund me fol diçka, edhe për qaq minutës e sekundës sa kom pas hapësirë, i mundu me thonë gjitha atu, me përshëndet gjykatën në emën të banorëve të fshatit Reçak që ka bërë një punë të madhe, dhe fore në fund i kom thonë që ky është në këtë vend ku e ka meritu mbati. Ne im tashtë të lirë me shku në Kosovën e lirë, dhe ky në qëndrën këtu ku e ka meritu këtë vend mbati. Ishte një fjali që o përmenë gjithandej në dëshmin tuaj që kishë bërë. Zotë Mehmeti, faleminderit që erdhe dhe nda të rëfimin e juaj dhe të familjarëve dhe gjithë atyre që fa ndodhe aty me ne dhe shikues të emisionit i marrë. Faleminderit të kë. Faleminderit edhe juve Zoti Shaban. Faleminderit të kë, faleminderit juve. Faleminderit. Shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit për sot. Biseduam për masakrën e Reçakut e cila ndodhi 19 vjet më parë. 45 shqiptar u masakruan në mënyrën më mizore. Masakër që bëri që bota të filloi të mobilizohet dhe të nisë të veprojë për Kosovën që të ndalë spastrimin etnik dhe gjenocidin që bënte regjimi i kryer kasapit e Ballkanit Slobodan Milošević. Faleminderit që na ndoq që do të ketë marketing pas marketingut. Në pjesën e dytë të këtij programi do të jetë me ju kolegja Aida Gashi. Qëndroni me ne.